Kjo është zyra e kartës? Kjo është zyra ku neve organizojmë programin e kartës. Po kartën e merë kushdo, do më thënë, çdo njeri që i registrohet? Jo, jo të gjithë njerëzit që registrohen, sepse karta është një kartë besueshmërie. Çdo më thënë kartë besueshmërie? Kartë besueshmërie do të thotë që neve impenjohemi dhe që të parandalojmë sëmundjet e pacientit dhe patologjitë e mundshme që i mund ketë në të ardhmet, por duhet pa tjetë një impenjim real. Po nëse unë telefonoj dhe them dua të marrë këtë kartën, e marrë? Atëherë do fillosh një proces me një intervistë të gjatë, me një anamnezë ku bëhet dhe pastaj fillohet. Bëhet dhe check-up i plot? Dhe një check-up i plot, po. Vetëm nëse je në rregull me këto? Dhe nëse pacienti ka një kulturë mjekësore dhe fillon të futet në konceptin e parandalimit, atëherë ai do bëhet pjesë e këtij programi. E këtij programi që nuk është një vit, po është deri në moshën 75 vjeç. Deri 75 vjeç. Pra ndiqet në mënyrë të rregullt. Do duhet të ndiqet. Dhe gjatë vitit që ka kartën, çfarë bën me këtë kartë? Ka shërbime falas me kartën? Ka shërbime falas të tipeve të ndryshme. Edhe vizita rutinë, që ai mund mos ketë asgjë vjen për të bërë. Duhet patjetër, sepse çdo lloj pikpyetje ose çdo lloj problematike që ai mund të shfaqë, duhet të shkojë tek mjeku dhe të referojë. Kisha këtë problem. Në momentin që ai referon, edhe nëse nuk ka pasur, është e rëndësishme që të ketë një kontakt midis pacientit edhe mjekut. Pra, pacient është i lidhur 365 ditë vitit me mjekun, pavarësisht se sa ndryn me. Po. Ja, dhe këtu e kemi. Për shembull, e sa paguan për një kartë? Atë, kjo karta ka një kosto 480 euro në vit. Po. Mjeku internist është pa limit dhe pa vizitat. A, ja ku i paske. Po, vizita endokrinologjike, pa limit, reumatologjike, stomatologjike, okulistike, dermatologjike, pneumologjike. Gjithë këto i ke mbuluara 100%. Këto janë të gjitha 100%. Pastaj ka të tjera të mbuluara 30%. Dhe pastaj janë edhe check-up i përgjithshëm. Check-up i përgjithshëm është falas? Jo, është brenda. Po, është brenda 480 euro. Është brenda, por ka dhe shumë gjëra të tjera që bëhen falas. Po, veç check-upit, këto vizita janë 100% falas një pjesë dhe me 30% ulje. Dhe vitin e tretë shkojnë gati me 80% ulje, sepse ti e di që sepse unë e di që ai po parandalon. Pra ti ke një, po quajmë, një fizionomi mjekësore të plotë të pacientit nga fillimi në fund. Eksakt. Në këtë mënyrë, pas 3-4 vitesh, 5 vitesh ti je i gatshëm t'i thuash çdo gjë që ka pasur ky pacient. Jo vetëm, por edhe mund të investojmë për përmirësimin e cilësisë së shëndetit. Pra është një skaner, po themi, virtual, që ti nuk e bën i gjithë shëndetit të një pacienti, e? Po, kjo është. Shumë interesant. Kjo është ide. Kush e drejton programin? Programin këtu kemi doktor Morikonen. Doktor Morikone apo jo? Si jeni? Mirëdita. Gjithçka mirë. Faleminderit, shumë mirë. Po flisnim mbi këtë projekt interesant. Shumë interesant. Dua të theksoj që është një risi jo vetëm për Shqipërinë, por edhe për vende të tjera, ku është vështirë të gjesh një formë të tillë siguracioni për sa i përket shëndetit. Parandalimit. Është më thjesht të gjesh një siguracion tjetër. Është ndryshe në krahasim me një siguracion normal? Sigurisht që po. Pse? Sepse në thelb parandalon gjendjen e sëmundjes, nuk siguron rrezikun. Në kushte normale siguracioni siguron rrezikun e sëmundjes. Pra nëse ti sëmuresh, është siguracioni që merret, që mbulon gjithçka. Ky është një siguracion disi ndryshe, sepse mundohet që të parandaloj gjendjen e sëmundjes, duke i kërkuar pacientit që do të ndryhet më përpara. Po, më përpara. Kjo është, mund të duket diçka banale, po kjo është, kushton edhe më pak. Pa tjetër, që kushton më pak. Kushton më pak. Kushton më pak madje edhe nga pikpamja emocionale. Edhe kjo është, nëse për shembull dikush na vjen si person i shëndetshëm, nuk e ka atë impaktin e ankthit që e ka plot, duke i krijuar angështi ose shtëngim. Po sigur unë të marrë këtë kartë për shembull, çfarë duhet bëj? E paguaj, marr kartën, kualifikohem për këtë klinikë, çfarë bëj? Ju vini këtu. Unë kam dhe kolegë të tjerë që punojnë bashkarisht. Zhvillojnë takimin e parë. Ju i nështrojnë një lloj screeningu ose kontrolli, duke përfituar një panoramë për të njohur historinë klinike. Lidhur me gjendjen shëndetësore. Pikërisht, më pas historinë familjare, cilat janë zakonet tuaja dhe mbi bazën e gjithsaj. Rekomandohet të kryen të gjitha investigimet e listuara aty. Këto përbëjnë si të thuash investigimet apo kontrollet bazë, si pjesë e paketës që ju paguani. Successivamente, më tej nënshtroheni kontrolleve sipas asaj që mjeku ju këshillon. Dhe kjo ju lejon që në vitet e ardhshme të kurseni mbi gjithçka që mund të ndeshni në të ardhmen. Që do të thotë që mbas 2-3 vjetësh ju keni një fizionomi të saktë të shëndetit pacientit. Jo vetëm ne, por ju në një moment, për një arsye të caktuar, kur jeni jashtë vendit, do të duhet të shkoni te mjeku. Në çdo vend të botës. Absolutisht që po, duke inkuadruar atë kodin QR.
që keni te karta, mjeku i atij vendi. A, te karta ndodhet çipi me gjithë dhënat? Sigurisht. Janë të përfshira të gjitha vizitat mjekësore të kryera? Sigurisht që po. Dhe kjo i lejon mjeku që po ju kuron. Tazëm ndodheni në Zvicër. Mjekut në këtë rast i lehtësohet puna. Duhet ju telefonoj çdo muaj apo çfarë? No, një mese no. Jo, çdo muaj. Në momentin që ju kryeni një vizitë mjekësore, ju telefononi pas 6 muaj dhe është mirë të bëni një kontroll. Nëse ju i qëndroni besnik këtij lloji kontrolli, ju do t'i keni kursyer vetes për sa i përket pritshmërive. Sepse mund të bësh një ndryrje nëse shën ndonjë gjë më të shpejtë. Bëhet parandalimi. Parandalimi në kuptimin nëse ke diçka të vogël që mund të përkeqësohet me kalimin e kohës. Eksakt. Mund të ndryhet në kohën e duhur. Po ju jap një shembull, pikërisht dje. Kontrolluam një person në moshë të re, që në historinë e tij klinike kishte gjëra të vogla, por gjatë vizitës së kontrollit që bëri, doli diçka. Ashtu? Dhe ne e thelluam më tej këtë aspekt. Dhe kjo na lejoi që të përcaktonim një diagnozë. Le të themi bëhe fjalë për një patologji të vogël benigne, por që doli gjatë kontrollit. Pikërisht në kohën e dur, sepse do ta kishte shtyr kontrollin për më vonë. Nga dy pacientë të kartës, të cilët janë futur për procedurave të thella të ekzaminimit, i ne i kemi diagnostikuar me tumor të tiroides. Me tumor pa e ditur fare, që do ju shpërthente në moment në fundit duke u bërë shumë i rrezikshëm. Po, dhe u bë heqja e tumorit preventiv përpara se ai të shkonte në një shpërthim. Dhe kjo ishte shumë e rrezikshme. Është parandalim i madh. Po. Ku mund ta shohun një kartë konkrete? Ktu bëhet? Karta bëhet brenda në spital, këtu është zyra që koordinon. A që bëhet koordinimi? Që bën procesin. Mund të shkojmë ta shohim kartën? Doktor Morricone, ju faleminderit shumë. Ishte një kënaqësi. Do të kthehem për të parë kartën. Në rregull, ju presim.